Haydi. Kurban boyunca maşallah. Vurup çılada da satın. Su diga në dushku, në qëta dhe po? Po për, më të të ne e kom të mas të skojnë. Alo, la. Vish pak, dush me ka utun kamer. Kun ke bo? Televizor, a bo? A bo? Hey, o cek. Tu më bëtë e lizarë që e qëva kamera. Qëla? Ta jatë dhe i. Pash do të. Jo, me përmi qëmë këshërke. E po me. Qështë, që hajtë e stëmë, hajtë e stëmë, hajtë e stëmë. Hajtë vlog. Hajtë vlog, që e hajtë vlog, ha? A përdo me dojnë vlog, ha? Jo, ha? Ti hodë? A gja për lodhës? Jena për televizor, jena për fan. Shpetim haja, e njefne. Shpetim ID-në, I got a gjinë, nështë e ne këtë vë dhe të vë duka gjinë i dajtë. Se njëf nja? Politikan është. Sha menoni për politikën në Kosovë? Shumë mirë. Shumë mirë? Ma bërgjë, kaldoj e drejtën. Ki për të za botë, mësë jetë. Ki drejtë në thonë drejtën është. Shumë drejtën. Ola, buki. Pak. Gure ke pas nga mirë. Se ditë sotë i ta? Gjilë. Gjilë. Gjell t'i be. Ani po, shparim derit mos marrë kur shumë. Me t'mira odë. Kallovë shumë mirë shumë parim derit. Për t'o, të t'i mirë. Olin për gjitë. Olin, a? A, s'mu i pa kamerë. Olin, s'i një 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 Këtë man, a i mirë që të vërë? Këtë për në e bërë? Që e vërë? Që për të e në? Jesër. Që ki Instagramin? Jesse Azemi. Jesse Azemi, këtë vëllon njërë. O bo? Që me për në e bërë, që të bërë? Që të do dëtë vlog? Moderatorë, rruje dhe, moderatorë e bërë. Po, që të përë? Shumë shpesh shumë rogë. Shumë, shumë. Oj, të të në ditë, të në trakë, taj kam. Në kam se një, në kam pas faqë një. Në rrëtë e përbërë më zohë, që e më bashkërë, gjeshë në të në rejtë, ku në ullë përbërë. E dinimi? Gjilanët, këtë. Slakovët, slakovët. Slakovët, si ole Gjilan. A e dikua slakovët? Në kove, ku më dhe gjaminë, slakovët, që ku më punu, ati ku më rështu. Për në? Trena? Jo, jo, jo. Vjetra atje nalë. A e gjiro, a e gjiro. O, ma bre? Po, pasha dhe në të bledo. Ko, kështë. A, përshëndet dike slakovët, se e shojnë këtë këtë vëda. Bërë, valla, shu binasë. Po, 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 valla. Se le më bëjtë tome, valla, basuz. O, që të tëli, o, që? Ha? Pikojna, se që një jam në nënë? Gjavit Shehu. Gjavit Shehu, pa një mderit që më ojtë. Që ki Instagramin? Instagram, a ki ojtë? Instagramin, ta që jesë më shtë vojtë. Smiqë dhe. Asia? Ta që i ljone një ojtë. Pa një mderit që.
po e qesë në YouTube. Në YouTube, apo me qitë? Po të u shite. Hajde. O ba. Pa ndere shumë. Me qitë, me qitë, po e mjë. O ba. Hajde, mi ato, ta gjemë. Pa ndere. Amo petla. Ja, rëgjus po përshmi kjo, mi s'ka me bledi shka. Ja, rëgjus e ki përsh. Pa me që t'i kthej përshmi. Amo Elinar. Elinar. Që ma, që edhe vishak stelit është tjo, ha. Që edhe 40 cm tjel, tenga. O, mu, di kesh. Por t'a daj, ke. Që u ka ka burlogi. U ka ka burlogi. Amo. Alo, e? Amo, petla nër. Amo, petla nër. Jo, njerës, kështë një gilonin, e një gushtë një se një. E, foli me dishka, ma. Së di isha dush. Hajt. Foli, ma. Ja, foli si pashakuronin. Vet në dishka. Ja, me pashakuronin dhe. Pasha që tokë të po. Pasha tokë të qimë. Pytja. Nëse 1 kg banane kushton njerë, so kushtoj 1 kg gjysë banane? Asim tor, asim tor, asim tor! Haj, për gjithë gjë? Njerë e gjysë! Bravo! A ma me ranë është 1 kg banane, 1 kg e kërë? Kështë, mo jo, mas, a i sigur do pësos! Harë ti! 1 kg e kërë! Sigur, për e të gjithë! Kone kënë armendin edhe! Cuk! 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 Unë stej, jo, qardu. Ja, po mqet. A, në kube pohen 100%. Po, kas mas. Po, valla, kanë me të po. Kom qef dhe po. 800 milionet të shohen. Ketë Kosovë. Ketë Kosovë të shohen. Qa ki me thonë a i sen, bët? Haj. Shka këm hën me foj, di. Haj, foj, foj. Jo, vuj ma i kop t'in ajer. Haj, t'aj vjesh. Ma i kop t'in ajer. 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 Ma Dasut mëllë e pëtë bënë halla. Qovë regjot, qovë sëkoni i nane sënë. Se t'ka nana? Qetëro. Qetëro! Bravo, ma, s'falë mërë shumë. Qovë regjot! Qovë djallë, t'ashtë të knu. Hajde, ja, të zhjo. Qovë regjot! Po mjëm garda gjia, garda me nashi. Jeti jena darda, jeti jena dëbarda. I kallë pjese vetë, që në lukë me. Ollë në mëllatia, mëllë me nërshi. Ollë në mëllatia, mëllë me nërshi. Këtë jena mëllë, këtë jena tërë. I kallë pjese vetë, që në lukë me. Tash. My cup denier. Yeah, ma, çshtu, hajde do mi shtro edhe bani screenshot tani. Ofrono. E bani foto çshtu. Edhe e postoni asha dush bani. Çshtu, shihmi vëllazë. Hey, tungi. Falof shihmi, ha. Hajde. Hey, shihmi, tungi. Apo
do me thonë në esenza mi. Kush e mune? Shpëtimi ku cilë shpëte? Beba. Beba. A i kujna dopin bashkë një? Maj kopti në ajer. Këtë telefonin. Hare, shpëte bojna. A më donë shok? Hajtë sa më donë? Hajtë me durë kallë zëmë? Ja të mbjellë keqë. Ko, sëllëka të masë, sëllëka. Mua. A ko matë mirë sënë? Ka kuptu, aja ma i mire ka të shumë. Aja ma i mire? A ko matë mirë se bebën? Jo. Kjo është me e mira. Njerë kjo është me e mire tani anë. Bënë edhe njerë dobinë anë e kryinë a videon. Tani qasë të të banjë. Shpejt, shpejt, ma shumë. Usënaj. Që kjo video? Jo. Oba. Pritu ka për këtë këtë më në vërë. Dhej, para se mja njës videos. E këna prej një video për Instagram. Që kjo video? U matë të disfunksional, qërë që është dohtë? Parë se me njës videos e këna prej një video, e këna po një video për Instagram, që kjo video ja. Petl, që bëjmë i patikat? Jo. Ma thuj morët qëropat e njejta? Kor njejt, man. Ej, gjuj morën për vlog? Hacbe. Ej, mus gabom jam shu za vërqës. Unë e përdo një pitë e me gjiz. Veq me mish. Bebi ma doj? Zuj, qëtë ma një pitë e me mish? Me mish? Hajtë, hajtë. Cek, musim shoh za bërqës. Gabim është. Mus ka është, o cek? Shuni. Mus gabim im shoh za bërqës. O, livret të zvanin, musë livret një vërë. Dar, isa skuzën e një. Ja, gut, gut, gut. Bësë neftika. Që shmi thonë njësë? Mus gabim im shoh. Bësë neftika. Za bërqës. Ej, mus gabim im shoh za bërqës. O, laft. Shumë kja që ke bo, bo në një, mësë i vret. A, ju, Allah! Ej, mësë gabom im shu za përqës. A përshat gjishë më kësë i nëjë, man? Hajde, penis mi dojës. Jo, natëra i... Natëra i mëshel mi sytë. Ka të zërë me shkrajit mëshel mi sytë. Me që rapat gëtë. Me që rapat gëtë, oke. Yeah! Lavda në bjeseme. Qihon? Qihon për të shka mi përgohon gërës të tërgohon. Ja, anë i dishka që është normal, në mështë kërraja mësë më bërë. Hajde. O, mësëm, nej, mësëm. Se din të babë kështë të babë mërë aftyrë, në shtë të apëshe ajo. Mësëm, ne. Pedro, bomo, Pedro. Lo, bashkë, unë i ka zonë që i ka të meje. Oke, a përrojnë që ashtë të t'jam vidë. O, ka të se, jena të shku të të dojtë. Ej. Bo, sot nga tu. Shte pedla pjanismi. Pedla i goti? Po më... Diga. Lopt, kësher e bejbër. Bejbër, ma, më zbo të ripa. Më shen i sy. Jo, Allah i gjen një. E, kom shku të mirë? Në shkë. Waaaaaa. Shokime. Ajde. Shokime. Ajde për ma? T'ka dhe në ty. Ajde. Ma shpejt. Që bimo në. Këtë zonë. Bimo në të atët. Ja, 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 ja. Riga nëjnë. Bimo. Bimo, bimo, atë. Atë, mo. Gjegin lojës. Gjegin njës lojës. Sko këthëm. Mo, be.
Ajde. Evet mu? O mal ça ça ça. Çimi mu? Ja. Ja bu sikur bu keskin ali u boy. Yo yo yo. Yo zavil yo. Ja, ja muzutu. Muzutu digam. Digam, digam. Digam çimi mu? Digam. Digam ki dişler. Çimi mu bura? Ajde. Ajde. Sot bukë me s'dim zega shkru beba Shmo në s'kafe Kafe! A besën këtë të i gëmë nëjnë djenë njët Bet lëka video A i qenë aty tash? Moni me qelë Kuuu Kuuu Sa e të qilisit A i pas zhumë të qilisit moni Smaq të çepël. Pasu i çesë. Ja më vash ta vaj gjelë joni. Ja po po. Vallai po. Kom të keni selu po të çelë. Var shkrimi beba. Jo kemi të ja bëndë. Like subscribe. Du bist der beste Cousin der Welt. Das habe ich für dich gemacht.